Nesër do të vdes. Unë, si të gjithë para dhe pas meje, nesër do të vdes. Prandaj, sot po them këto fjalë, që nesër kur të mos jem, të mbes. Nuk është më rëndësi, edhe aq mos prania ime, nëse me vete do të marr emrin tim në atë botë. Nuk ishte më rëndësi as prania kur e ku isha, nëse në botë vetja me vete nuk më merrte në trajt të plot. Si i vdekur nesër, u afali të gjithëve që nuk dialoguan me mua sa isha i gjallë. Kjo ishte për shkak se unë nuk dija të bëja monolog. Kur mësova se çka është dialogu, disa më thanë se po bëja monolog, prandaj hapa blog. Dje kur isha i vogël, më deshën të më dhenjtë zemër mirë, duke më uruar arritjet të dëlirë. Sot, një ditë para se të kem vdekur, prap po marrë urata nga disa të më dhenjtë të tjerë, që po më urojnë të po më shtrojnë shteg për zvarritje të lirë. Në poezi që shkrova, nëse e gjeni vetën të çdo njëra, lërmani mua vaj, nëse nuk e gjeni të asnjëra, mos më lini mua faj. Nesër do të vdes, Zoti mi falë gjynahet. Juve lutjet e mira ju apranoft. Ata që deshën të më shohin sot, nesër Zotin gjenet ata koft.